edhe vjeshta është shumë larg për koalicionin Meta Berishat, të cilët për atë i Çikarrike kanë tentuar të zbresin në fushën e Mejdanit një vit para lokaleve të 2023-shit. Loja që ndronë e gjitha tek Bashkia e Tiranës. Prej disa ditësh Berishistët dhe i tharët e Ilir Metës kanë nisur një fushat në NZ, duke hedhur në tre emra kandidatësh si një test për të parë agimin e publikut. Ndërsa Kolliçi dhe Kërpaçi propozuan që fushata të niste në shtator, me qëllim që me Metën e dal nga presidenca dhe rikthimi në LSI, formalizohej edhe koalicioni foltor LSI dhe u jepej kandidatëve kohë të shfaqeshin përballë qytetarëve. Zëra nga të dy kampet përcjellin lajme interesante. Sipas qarqeve opozitare do të jetë Ilir Meta i cili do të kandidojë nga radhët e LSI-s përballë veliajt. Ndërkaq Berishistët kanë zgjedhur Julian Dedën, i ndalur tek nxemja e foltoregjinëve dhe i tharëve të Metës. Kreshnik Spahiu ka një koment pikant. Meta gabon që kandidon për Tiranën. Eri mund ta emëroj me qejf zëvendës kryetar bashkie. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.